Po rikthehemi me një epizod tjetër të emisionit tonë, ku të ftuar në studion e Fol Drejtit e kemi Emin Lotin, një ish ushtar i UÇK-s, i cili është edhe i dalluar në ushtrinë çlirimtare, por edhe njëri nga luftëtarët më të hershëm të kësaj ushtrie. Për të folur për kontributin dhe përvojën e tij gjatë luftës, e kemi ftuar sot në studion tonë. Emin, faleminderit që gjete kohë dhe erdhe. Faleminderit për ftesën. Të prezantova si Emin Loti, që e keni emrin e trashëgum faktikisht. Kush ishte Emin Loti i parë? Emin Loti i parë është stërgjyshi jem. Është baba i Nebi Mejës dhe Mehmet Mejës, që Mehmetin unë e kam babgjysh. E ta dy djemtë janë konë të mine, të Emin Lotit, unë ma kanë lo emrin Emin Lotit, dhe ju munu mja Mos me, mos me korit. Mos me korit edhe ju munu dejtë mja mojt edhe besoj edhe këto e knejna kam i mojt. Po. Qysh para se me dalë te lufta, qysh e kujtoni Prekozin në ato vitet para luftës? A ka qenë gjendje tensioni? Qysh e kujtoni fëmijërinë tuaj në Prekaz atë kohë? Prekozi njihet si një vend, një vend luftarak, një vend që asi pushtet se ka bojt, ose se ka përballu, tu e morë prej Ahmet Delisë, lufta të Azemit e rëndë të purt, deri në luftën e komandantit legjendar Adem Jashari, dhe me thonë Prekozi njihet si një vend luftarak, edhe të viteve 90-ta, dhe me thonë që as policia forcë s'ka nguxu, as ajde më ashtu u shlirë që në nëpër tjera fshotra. Po, pra u konë ndër zonat e pakta, mos me thonë e vetmja që u konë problematike për ish sistemin. Zona e vetme, më i me thonë edhe në Kosovë, që u konë zonë e vetme që u konë pak ma e veçune edhe pak ma harambosha. Se nuk po. Në vitin 1981 ndodh sulmi ndaj Tahir Mehës. Pak dihet në publik për këtë sulm, ju jeni koni vogël, po e kujtoni atë ditë. Po, në klasë të dytë jam Po, çka kujtoni personalisht, po edhe për atyne që keni dëgju për familjarëve, që e moni me atë ditë. Nëse unë, që thash, unë vi për një familjes të Minlatit, që babgjyshi jam edhe në bije, që janë vllazni në Mehmet edhe Emine, Mehmet edhe në bije, janë djem të Minlatit, kur Mehmeti i ka tre djem, në bije i ka dy djem, Besirin edhe Tahirin. Nëse tani kur jena do, e Minlata që e ndo ata, kulla i ka ro në bijet, kulla e Minlatit, që sa do të këndohet në Kongo dhe është një histori. Unë mu më kujtohet, jam konë në klasë dytë në atë kohë, edhe kur u qova në mëngjes, pisha rrethin ishin konë jo shumë polic në atë mëngjes, nuk ka pas shumë polic, kur jam qova në po menej. Nëse gjysha orë faktikisht në ka thirë, tha, që tha se u rrëthu, tha Tahiri, edhe kur jena qu, nëse në mëngjes, u ko babgjyshi aty, edhe i kum lëshu lep, që që kena lëshu këtë në herë, edhe në kena pas të ka gja shumë, edhe në bi qartë ka pas të shumë, edhe i lëshova lep në bërë, në lomë, ku i thujmë na, edhe pisha ishin kohë jashtë atë të polica dhejta, edhe ishin kohë të bollaf, në ato në këtonë, edhe tash, unë i hamiru që lep, edhe i këshësha që aty, edhe Tahire lëpke një, jenë orë këta plesht, e Prekozit, jenë orë mi bori gja për mu dërzu, që janë ato, s'po më kujtohen tash për momentin, po janë ato incizimet që kanë dhënë deklarata në tjera televizore. Tani Tahire e lëpke një që e kesh pas rej në burg në atë kohë, edhe e prënën. Ato, tha që e bine, tha që ato, tha unë dërzuna se i nisha, se dash për shembull ku i kisha leptën, edhe aty nuk është vije e gjatë. Tash kur e pronën me helikopter në Livadhe, i thujna në vend, pe Livadhe pronën me kerr, me gazik. Edhe kur erdha aty i shkon kësi në teshat mira, kështu i shkon, kështu, e kish pas atë shushën e si titës të në herë. Edhe tash kur erdha aty, ja tha suk. Tash që kanë bollaf aty kejt nuk e di, edhe tash si sa do më kujtohet kur ja ha bon, kur ja bon në qaj, kush u kaj nuk e di, tha, po prit tha 5 minuta, edhe u zhdishte poshtë për me ecë, edhe ka ecaj. Edhe janë orë dhe kanë marrë lotrat, na ju kena thonë lotrat që kena bojtë sonë, të në herë i kena pos pështetën në sonë, edhe janë orë dhe kanë marrë policia lotrat, edhe i kanë qitë në prezure. Për me ia gju gozhdën e sjellë, ose për me hi mrena policia, policin e parë e ka vra në prezure, në drejtorin dytin kat, e ato e kom po me sy, kur e ka vra, edhe ka kërsit pushka aty, dikon ka ora 10 ditës, dytin polic e ka vra këto, që u munu me ia thy derën, se kur e ka vra këto dytin, jena kon tu lidh lop me gjyshin e po, shpirt rahmet, Aty s'kena pas, po kon një gardh i vogël, aty kështu po u duk shpia. U ne kemi ia thy derën e hymjes, edhe pesë mrena e ka vra ato, ato e kom po me sy. Të, të lidhë lopt. Gjatë kohës, tani u luftu, aty u luftu kështu më të mëdha, janë ardhë forcat mëdha, janë ardhë, që janë kohë tre rretha, rrethi, mromë u konë me këtë mbrojtjen territoriale që i kena thonë këtë një herë. është një farë veni për kike, ka do shkellt e thujmë që shtu ko ai rrethi tretë. Janë ardhë helikoptera, janë ardhë tenka, autoblinda, në vërtet. Edhe aty ka kërsit pushka kështu më të madhe. Ta ironike ka ardhë knu, se tani atë gjithë janë kosë lotsjellës. Mrena, tash qysh ja kanë gju, ja kanë shti mrena, nuk e di, po i dalë këtë timi, kullës. A ka pos mjaftueshëm armatim Tahiri, qysh e kujton? E ka pos një pushk, edhe një, një 15. Po. Një alti 15 që kena thonë, se ta të tonë i kanë pos 15, se kanë, janë konë maraklin në ato altia, këtë Belgian i theshin, tonë i kena pos altia, veç unë ja pak në fund ja kom pas ndryshu. Se këta pleqtë të tonë i kanë pos altiat. Belgjikës. Qashtu e ka posë edhe në bje, një pushkë edhe një alti, fishek s'o kanë posë municion, si këty njerë, mo, ka posë, po jo që që aty. Edhe një polic e ka vro bashkë të dyrt e mija, u koni farkoqe, që ata tre kum po me sy, kështu, për që ata tre e di kështu që kum po, edhe janë ke moca trunt. Kërë në dole me këshyrë me atë gjyshën, janë ke moca trunt. Policët edhe ka najt ai policët deri që u kry lufta deri të rru, ato s'kan mujt me jek se u kon ngat kulle. Dikon ka 12 ora janë ardhë gratë e Tahirit edhe fëmija Tahirit, Honka dhe Shevkia, nëse gratë e Tahirit edhe qikat e Tahirit edhe tash janë ardhë, janë ardhë mrena të në aty. Në shpi, janë hi mrena, tash pe vetë gjyshja, çka u bo, të ku bo, pi kallxone, tash e kishin harru edhe një, qi, një qikën e kishin harru në, në shpi. Edhe Mihrija ish pas me në shpi, zoti, tash e kam, po ne mësu me thonë Mihrija, din, që kjo e plagunja që është, edhe aja qika, 5-6 muaj shukon sola, ajo mbet në shpi e kanë harru, Blikja Shevkia u konë pak ma, pak ma ekstremist, u konë që u honë këtë ke shkujnë atje, adin, po që aty kemë për rre këtë, edhe dhe me thonë, jenë ardhë policia, mas një kohë jenë ardhë i kanë këshyrë gratë edhe thmin, a janë asë janë, a ku janë, edhe atë natë kena najtë, atë natë kanë bujtë gratë aty, orë Mihrija, dikon u konë kanë 4 në mbromje, afërsisht, i ka ra derës, edhe ka thirrë dada Fahri, edhe dhe u dol gjysha për jashtë, dhe me thonë aja ka u shku nuk e di, ma se se kena po, pa e shku e plagune. Edhe u ike u shku hinë në hamor. E në orë policia apet e kanë lypë, orë një, një burë këtë, Sa aja kish pos në pantolla, sejthën e përshirën e bordë, tani ka do kësi si burë, janë hi policia, kanë halakot, dhe me thonë se gjetën kërkan. Edhe, në dikun kanë dhejtë në ka përfundu pushka. Kanë dhejtë në Bile edhe një rast është, është interesant, i ka pos dy kije Tahir ble është në fotografi një, një i kuq edhe një i bordhë, a i kuq u kon fort i mërzim. Edhe ta shkujnë policia mi zgjidh, din. Taman e ka zgjidh ato, e ti flukët dhe na policët, ti jam shanë, se u, u do ke pej dritore, se i ka, u kon, tepër i shtirë u kon ai kohë. Se edhe, edhe kije tani janë nisën me rezistu. Edhe në 10 natës u nol, u nol krizma, edhe dhe në mëngjes mo tani në mon as, as i na dol për jashtë edhe kena najtë aty. Në mëngjes orë një dhonër i klinës një farë muslia, ë Muslia në bi emnin, po. Syla, edhe ardhë një dhonër i vërbusit, i, ai dhonër i, i, i Beqirit dhe i Tahirit. Gjatë ditës i kanë pru, tani policia janë kunë qasaj dhe, i kanë morë policia aty dy kufumat, nëse Tahiri në, në shpi, që u vra, edhe Nebija aty mrena në shpi, e i kanë morë, edhe si sa do më kujtohet, tash, atëherë s'e kum ditë çka është, po tash e pi kuptoj çka është. Edhe nga nga të shtëpisë tonë kanë e kanë pas një qiler, qileri kanë thonë flaneka, qysh du, qysh du thuj, edhe që aty i kanë qitë Tahirin e Nebihen, edhe ja kanë bo obduksion, se tash po i pidi, se atër, si sa do më kujtohet një farë si shorë, kur e nxjerr ai aty për mi, mi prej atë. Po Dhe atëherë ai u kon gjallë, domethënë. Jo, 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 jo të vronjën kohë, jo të vronjën, jo të vronjën kohë. Do me thotë nesër. Po të nesër. Nesër. Edhe i kena marrë, nëse kanë kryu atë punën e vetë policia, edhe kanë qu në të vetë, në të, në bijet të Tahirit. Dhe kanë pas një udhë pak më të vogël. Po aty pe time, pe sene që u koll, nuk mujtë mi loku fumë, atë dhe i kena marrë, i kena pru në të Mehmetit, në të babgjyshit, loftë Tahirit. Edhe i kena, i kena qitë aty kufumat, si sa do më kujtohet, kur ardhë Shaboni, pjak Shami, Shaboni, Shaban Murati me Hamzën edhe me Ademin, ju kum qitë qaj aty, i kanë këshyrë kufumat, edhe janë nesën po bojnë llaf atë, qysh u, qysh u shku procedurat, të ku shku, në aton këton, gjenë nuk ka pos shumë atë në, në atë ku, në, për të varrime për aty, se edhe janë tu gjinja, se 6 muaj ditë kanë ajtë policia, kanë ru kullën e Tahirin në shatër. Po, për ata që nuk e dinë cila kon arsyeja e këtij rrëthimi? Aty e kanë pas lyp Tahirin, tani u pas gjumë me polis në Skenderaj, e tani që aty tani ka, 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 ka fillu konflikti, ato më kishin pas rej pak ma heret, e ja kanë thy dy brinj, e tani mos ka pos besim, ai, ai me shku. Edhe tani janë zaten në Skenderaj, edhe në Skenderaj tani u, u plagun me, me policë, u gjëjtën, edhe tani ka fillu që aty. Tahiri më kujtohet njerë, kështu, më kujtohet dy herë në vërtet, kështu që më kujtohet kështu si pomje. Njerë më konë të, të ru lep në farë livadhi madh i thujmë, erdh, e kish qitë sejtën në krave, edhe e kish pas saltin në fatrull, edhe në farë, në farë fatrull e kish pas, jo kështu komplet, po e, si vija vija, kështu u dëk alltia, kështu mrena, kështu si grisha grisha, kështu u dëk, kështu si e kuqe, se të kam parasysh atë farë fatrulle, edhe erdhen, erdhen një gazik, po edhe tha ishin konë elektriqare. Ha, e tha bre, në më një qifë, tha erdhen, tha këta farë. Po, ka përqynë ata asaj, atë, atë, atë është të konë mal. Edhe një, me thonë, ja dy dita tri, pa, pa u rrëtheku, kish pas dosh mi prej një knus, edhe këcen, këcen knusi bjen kënejna prej neve. Edhe tash, edhe tash a honka, shefkia, tash nuk pi di tarsilla, për mi zotë tani knusin, edhe për mi prej, e tani u, u banëm tonë, në zënëm atë farë knusin, edhe që aty unë kujtohet Tahirin që e kum po, E tani të ndejsat, mas ndejsat, tani duhet rrëthekime. E varrësën Tahirin, Shaboni me, me, me Ademin e me Hamzën, aty nutë që bajshin llaf, do të mi vazhdu rrugën e tina, se në atë kohë, në, si kenë demonstratat e të të nishës, do me thonë, e dhanë policia një orën që mi lonë dyrë celë, ka të ka përcin policia mi po aborët, E në Skenderaj nuk ndodhi kur farë demonstrata as proteste, do me thonë tani veç ndodhi ndodhi edhe Tahirit edhe su bo me mi lon dyrë çela aty, po na qysh dojna vet mi lon, jo qysh dojnë pushteti. Edhe krisi pushka edhe kthej një farë, edhe tash atë dej me Hamza këta, që do të mi vazhdu rrugën e tina në atë, edhe banë një si lloj si lloj betimi. E kanë vërrus, janë ardhë kanë marrë babgjyshin edhe Beqirin vëllaun e Tahirit, Mehmetin edhe Beqir Mehën e kanë marrë, në 6 muaj ditë i kanë mujt dikun në burg afërsisht edhe ju ka knu letra për pushkatim. Që gjaja i kanë nimu Tahir, që që kanë bo aty ekspertizat, i kanë nimu Tahir se u vro filan policis, të u vro filan policis, s'ka pos mundësi me vro kë pe aty, pe So, so ko bilanci i të vromve, a kujtohet? Aty zyrtarisht janë katër, Po. Po janë konë edhe ma shumë, adin, po zyrtarisht janë katër. E tash me janë zyrtarisht, tash unë për të rej kum po me sy, ato në dritore, ato të dera, blaj të dera shqiptare, u konë, edhe ato të dyrët e tona që ka vro, për sa të rej kum po me sy, kum po. Aty në krizë të pare ata janë vro. Edhe 6 muaj ditë, do me thonë, e kanë, e kanë mojtë në burg, edhe për pushkatim ju ka, e kanë pos vendimin, dytë, tani mas 6 muaj ditë, tani kanë lëshu, tash, tash nuk di tash krejt që shku procesi atëherë, po do me thonë janë dolë, janë dolë tani të pafajshëm, edhe i kanë liru. Do me thonë, na, çdo tretën ditë, dy shtëpijat e tona kanë pos që na kanë hallakot, çdo tretën ditë na kanë hallakot. Policia ka najt te kulla 6 muaj ditë për arsye çka ka najt nuk e di. Po me nuk ka pas qysh kanë thonë këtu në herë për shembull po me me kërrikën ato në këton. Kush orë me po? Kur dal kur dal ke PU, dhe që ve kena jon rrollë, është ishin aty në shatër, çka kanë vet? Ata e dinë se na se dim, e din. E ma 6 muaj ditë tani kanë nisë edhe policia. Edhe u shku qështu procesi. Mas soj kohe, a ke një, po mendoj një periudhë qetësie në Prekaz? Mos të 6 muajve. U kon një farë qetësie, po hala u kon një farë, s'po di qysh me thonë, një farë se u kon, Frikën është. U kon një farë frikë edhe u kon sistemi, qa që i fort u kon sistemi, që s'unë është mi marrë me men, se tash kur na shku të nesër në shkollë, na kanë spjegu për ta hirën, që kanë rreziku një irredentist, një separatist, një natonin, këton, naton, këton, këton, na kanë spjegu mësusa, se mu kanë spjegu, se vetëm konë në shkollë. Dhe tash s'po du mi përmen ata mësusa me emen. Se u kon sistemi, që se tash për shembull me hime në Jugosllavi, në luftë, u kon gjatë të loshë dhe s'u kon, s'ka mujtë me marrë me men njeri. Edhe tani u kon aja fartuta, u kon aj sistemi që s'kan mujtë të, tani Tahiri kalon, pas çika, djalë s'ka lon hiq, tani çikat e Tahirit i ka këshyrë Besiri, vllavi Tahirit. U kon fukarallak në atë kohë, Ma fukarallak s'ka kush ka. Po mendoj jeni izolu, po mendoj edhe prej shqiptarëve, ndoshta prej frikës me ardhë me bashkë për me po, për me po, për këtë janë tu gjinja ma shumë, kështu të izolun si na kon, kështu si na kon kështu të izolun shumë prej shqiptarëve për shembull se kena pos me se doje, po. Arona e me se na. Po ne janë kon më të rezervuar për shkak të frikës së sistemit. Janë kon pak më të rezervuar, ndoshta janë kon. Po tani të këty nuk janë nol, adin. Po. Nuk janë nol. Edhe në dimesa për shembull për minimum që ka ftajir, do kon pak më problem se u kon tonë jena ko fukara, tonë jena ko fukara, se asnjë si ka pos sanet mirë, me thonë, adin, i ka pos nashta 20 copa dhe ma shumë, ose 50 copa dhe, adin, ky tjetër i ka pos 70 copa, adin, kështu, do me thonë, jena kon si njëjtë, po tani Zekeria Cona, me ata të vet, ja kanë pas maru që i ka ftahir viteve 90, ja ka pas maru një shtëpi, me ndihma aty Zekeria Cona, më kujtohet që sot, bile kena bojt blloka me traktura, ju kanë nimu ka pak, po ju shumë në ato në ato ekstrem. E ta shka i vynë për shembull shtetit tonë, për shembull çikat e ta jetë me pos një mbikëqyrje pak më të mirë, se është mundësia. Tjetër për shembull që se atëherë para luftë o kon tjetër sistem s'kan mujt, po tash mujnë mi bo ato, po pse se bojnë, s'pi di ason. Po, në vitet 90, 99 të ndodhë veç, do më thonë sulmi parë. Po para këtij sulmi të parë e kena që Adem Jashari ka shku në trajnime në Shqipëri, e kena atë periudhën që jetojnë për një periudhë në mal, që juve që keni përmend, ç'a të kujtohet për atëherë? Në vitin kur janë shku në burg, më kujtohet kur janë shku në Shqipëri me ushtru, më kujtohet, ajo kështu, po se e kom pos fotin, më qit çaj aty në burra në ud, edhe këgja do haram boshav, e kom qit çaj në ud, atëherë më kom pak ma i ri. Me zi u kthy për Shqipërie, Ademi me zi banën në ushtrime, se na si familje, na se kena nolë pushën gati gjenerata e pestë jam unë, po tash edhe njona ka dalë tash adin që ndodhi rasti në veri të Mitrovicës atje në Bajskë, dhe tash edhe ai i dul ran tash me luftu atje. Dhe me thonë gjenerata e gjashtë tash adin, se neve gishtit ja kena zanot. Të do shtanë por nuk ja kena, po gishtit ja kena zanot. E, dhe me thonë, na si familje na as kena nol aktivitetet patriotike, as se kena ndërmen me nol, tani ndodhi, për shembull, mas kthimit të Adem Jasharit për Shqipënie, ndodhi lufta e Ademit natën ishën 30 dhjetor 99-ën, ku aty për shembull pe shtëpisë tonë u ko baba jam Zymeri, një Halil Meha, Xhevati, edhe Naseri, mos gabofsha, djali i Besirit, Besir Mejës. E kur u plagu Veseli edhe Halili, për shembull, këta janë konë një grup, janë konë edhe në Vesel Selimi. Vesel Selimi, po këta janë konë një grup edhe kur janë plagu. Dhe me thonë, janë mënu me dalë në ato në ndihme s'o kanë pos takot. Se tash, jo pas të fol drejt, adin, po edhe me fol drejt ka herë po preken gjinja. Edhe po kanë që ka pak mi përmend gjinja, se në natë ditë për shembull, unë që më qëllun për kaz, po bos fjorët, bocit, bobë seme, të atyne tjerëve, me orme ka pos pak, nuk ka pos shumë me orme. Edhe ka pos. pos nashta gjin n'mal, këgja shumë ka pos gjin n'mal, po janë ko pa orme. Ai pa orme si ke me orme, me ko pa orme si ke kështu, dhe me thonë veç numër, kështu se ai s'mundet me bo kurgjë. Po me orme ka u ko numër shumë i vogël. Edhe ndodhi, për shembull, u, mas, mas, se dikun në mëngjes, erdh ka, se u kon burë e madhe, u kon furfullaz, edhe Homza dolin prej rrethi këta, dolin prej rrethi, e, e shpërthejnë rrethin, edhe vjen Homza te na, te Zymeri, te plaku jem, edhe thirr, edhe sh, bli mas pari shkon te Mehmet Bislimi në ven atje në Përkastepër, ju bazon vjen edhe për knejna, edhe plaku jep një, një posë, i pas dolë, që, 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 që kanë zo punën atë farë sa bojë, edhe janë shkua në atë pe, bun, atër bunker s'ka pos, po tash po thujnë atë të bunkeri, e aty kanë gju për ato, e kanë liftu për ato, për shembull, kur i kanë ranis ata, ata civil që i kanë banzon aty, ble kanë banzon një që u ko me shki krejt, adin, dhe aty unë jam e spes e typjen, hëj atina, dhe të bon se ishin erdhën shki të pangjëfshëm, adin, e nërku doshët e kanë pas parit, pa e në s'pja përmeni, se kësoj lufte, edhe këta që janë konë me shki, ja kanë pohojnë. Se kur janë orë këta shki të pangjëfshmit, ti kanë sy, se si kanë gjuftë, dhe i kanë ronë fija, i kalo durt, edhe këta që janë konë me shki, ja kanë pohojnë, po s'janë të ja ditë kësoj farë vlere. Edhe Ademi del mal, me një grush burrash, edhe pe asoj ditë deri në atë tetën, do me thonë Ademi qëndron me një grush burrash në Prekaz edhe pa lëshu Kosovën kurrë. Ë ju keni jeni keni pas po menoj hyrje dalje kështu me familjen e Ademit. Qysh e mon men Ademin atëherë, Hamzën. A keni rast me të veçantë ai takim me tonë ai fjalë tina që kishe pas qef me përmend se ke përmend më herët. Na me familjen e Shaban Muratit, na kena pas anën familjarisht. Pejere, bobe, babgjyshe, katragjyshe. Kena pas anën familjarisht. Familja Jashari, çdo sen aktivitet që kena pas logja jonë. Si për kur e kena shtru rrugën, se na vetë e kena shtru rrugën mas pare në atë kohë me, me zolle, me qeremide. Gjithë edhe na kanë përgjigj me pore, edhe na kanë përgjigj me traktore, se ata i kanë pas senet mirë, i kanë pas ma mirë se se gotë se këtë Prekazi i kanë pas si pasuni. Me Ademin kohë shumë, që është thashë unë, thashë, kam njerën që kum, ju kum bojë zmet aty në burrave. Ma, pra me Ademin e me Homzën, ko fjollë shumë me fol me, me, me ditë tera, dhe së, së një del. Po edhe do fjollë për shembull se kena fol, na kena fol për hajgore, kena fol edhe do fjollë ka pak ju, kështu për shembull, atë në tash tana sanet po shoqënisht ose nëse tana sanet nuk muj edhe me me përmend për shembull çka kena fol aty, se ma kanë tërhek vërejtjen, dy tre vena ma kanë tërhek vërejtjen, pse ke fol, që ka thonë kurse më Jashari, ja kum gju pumet, ja kum qina unë, a din, tash Na kena përdur ka pak fjolla, dhe në tash që atë fjollën s'po më i hiku. e, tani të 93-ën, ju ka bashkangjitë. Vllavit Tahir Mesi, Beqir, Beqir Meja, ju kanë gjitë komandantit legjendar Adem Jasharit, edhe deri që u vra 99-ën vllavit Tahir Mejës, do me thonë, ajo ka pjesë edhe që televizori, që jenë me Xhemën me Fadilin, që jenë në kull, në kulltina, po aty e bojnë një, një e keqë është pak si tjetër kush hin nut, tjetër kush përmenet. Dhe, tash a u bo me qëllim, a u bo pa qëllim, aty nuk e di unë, po marome ata që i qetë, tjetër kush hin nut, tjetër kush përmenet. E ata përmenen që janë konë në Gjermani. E së përmenen ata që hin nut. Qysh u boja, pse nuk e di, po marome s'është ajo me rëndësi, edhe deri që u vra Beqir Meja, të i pri grupit Ashlonit, të i qitë në këtona që e ndolë grupi Ashlonit pe luftimit që e ndolë hina pe neve, në Qubrel që u vra Beqiri, do me thonë të i pri grupit, edhe, do me thonë, edhe unë, do me thonë, si familje kena vazhdu atë rrugë. Jeni konë edhe me 28 shkurt, nëse nuk e gaboj datën, Likoshan, Likoshan Qerez që u bo sulmi ndaj popullatës shqiptare aty. A të kujtohet ndonjë sen deri te kjo ngjarje, a, apo flasim direkt për këtë ngjarje ku jeni kon pjesëmarrës bashkë me Adem Jasharin? Unë, unë, unë flas veç ku jam kon vet, edhe çka kom po me sy vet. Po. Nuk muj me fol për shembull të tërkon se mundet me dal për shembull po. jo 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 nashta serioz. A ditë në rastin e Likoshanit, kum pas musafir, Edhe, hajt thash, dul mi përcjell në Nagip Mehmetën, dula mi përcjell edhe, hajt tu, tu shku udhës për Prelevc. E çova dhe dikun, u zajta me do shokë, ishin kohë të mjellë tërshon, me një farë mujnë e mi kërnisë me dë, e ka, ku po shkon e valla, thash jam tu e përcjell. Edhe na pa ditë që është tu luftu atje në Likoshan. As s'kena po helikopter, na ora dërzhovës tu ecë. Edhe këta që janë kohë të mjellë tërshon, a grunë, tërshon, nuk e, po tërshon, janë kohë të mjellë, as ta se kanë po, se kanë një helikopter, as krizmat, edhe tu ecë na. E sa aty për herë të parë kum gju me Llavoc. Se kur me Llavoc po. gju s'kam, atë kështu i shkon interesant, kështu kur dolën aty letrat. Se për këtë të armë, po, po me Llavoc kur. Edhe tash tu ecë në rrugës, tu u kthyen, se boll shkova, kur një unë me një lodë një Istref Rexhepi i Prelevcit, me kerr. Tha Emin, tha kesh, tha te shpia, tha, më ju lyp, tha, po më kallzoi, tha gruaja, tha që jeni dolë. Tha është diçka, tha në Likoshan, tha u bun, tha se do krizma, tha po nihen. E ju bërë kung, aty s'u nishin, se na ishim për jashtë. Edhe tash, hajt tash po kthejna për marore, se në veç altinë e kum pos. Ai dhe unë re ka pos, altinë edhe automatin. Tash, kur hypëm kerr, po dojna me ecë për Prekaz, ai dhe unë po ma ban, tha për qenë, tha, di dikun, tha, më lemni, tani tha kthejnë, tha, më tha, qyre qa është të bu. Okej, jena nis anejna për Likoshan, na tu shku për anejna, helikopteret orë për knejna. Edhe na po shkojna me kerr, helikopteri veke kështu, edhe tash ku afru për ngat helikopteri, pja bëja tina ti dorë, thash ktheja më, thash se apeshe helikopterin, se nase dishëm qa është të bon të ka din. Helikopteri veke kështu, ai shku të njëk Sabitin e këta me kerr, po na se, se kena po këtu, adin, Sabit Gecin. Sabit Gecin. Edhe helikopteri të orë kështu, veç se për kemolin, edhe të gjuaj me me të les. Tash është një shpinë nën poshtër, ku i ka ro kerr, me kerr si ka ro zidit, ato asoj si qëtura që au kon, me thonë janë 150 metra, është një shpinë nën poshtër, që aty e kena kthy na kerrin për mu kthy për knejna, për Skenderaj. Edhe u donë Nagipi, për me gju, se janë nisa ai tani me gju, se tash kur i ro, ai, tash na se kena ditë që i ka ro kerr, me kerr. Ose dishëm që konë të se thera të mëdhaja, edhe tash ai të gju me mitralez, për helikopter, u, e po shumë, kështu ish lidh ai me ka ish ai polici. Edhe qashtu, edhe tash u dolë Nagipi me gju me automat, edhe kum ko për qofë, tash të djarë, tash të japë që sa gruja, thëmija, këtu na bërë si ishin konë, gratë në rhije të nejtë. Të japë që tash sa gruja, tash i morëm qofë, edhe jena kthy, ku jena dolë, tash, ku janë kovurët të dëshmorë në Polac, tash i kena ikë për ato të kena qenë në Mërinë, jom zatet me Ademin, me Nuradin Lushtokun edhe me Ilir Lushtokun, në ura së do gjallë. edhe po ma banë, e me tha çka u bo, thash vallohe, thash qështu, qështu, thash po thujnë, thash helikopteri orë dhe në filan ven, thash orë dhe qështu, edhe pikazi që shka ndodhë rosti, ku po shkon, thash valla po shkoj, thash për marrë orë me, thash se veç mal ti, ane, por thash shkoj, tha tani zatetëm, tha dikon. Thash helikopteri, thash dhe në të ven orë, thash çka u bo aty në tukë, thash nuk e di, se se na afru me këqyrë. Okej, edhe na jena shkuan, jena i, i kom marrë armët, jena kthy për apet për Prelevc, kur jom kthy tani s'dy të herë, tani kur jena shku të shtëpia e kena po kerrin, e kena po gjakën, e kena po aty, tani e ditëm që diçka u bo, aty, po kush u plagu, se kum ditë. Tani e kishin pas marrë, ata e kishin pas largu për aty, tani kom marrë versi Sabite, ta dy Sabitat e Musa. Tani, ku, ku, ku i kanë mojt nuk e di, se s'jum kon aty, e di se Fadil Bej ka ardhur më duket i ja ka dhënë ndihmën e por, pas për atë pjesë nuk du me se nuk e di se tash me me të ndihmë me të thonë nuk du. Pa shku në Qerez, jena zatet ma Ademin apet, jom zajt tani me Sylen, Suliman Selimin, jom zatet me këtë uh, Mustecën uh, Miftar, Miftar i Açarejves, Miftar, Mustecën më i ka posë, harambash u koj. Po. Edhe ka gju për pjatu, ka gju me mitralez. Miftar Selimi. Po. Edhe, edhe shumë njerëz ka posë aty, por pak janë konë me orme. Edhe jena shku në Qerez. Kur jena shku aty në Qerez, kena net hala ish ditë, u dëshin helikopter, po helikopterët se tani janë nisur me gju helikopterët ka pak. S'dytë herë, se s'pare herë se ka gju kërkush, se tash po thujnë i kena gju, po s'dytë herë, po s'pare herë se di, se kum po kërkan, se kum një kërkan. E s'dytë herë po i ja kena nisë me gju. Edhe mo helikopterët mos e në orë për knejna. Edhe tash haj qysh m'ja bon, tek m'ja bon, tash Rademi po tha, tha me dorë, tha diqysh, tha me dorë anena përmas, nejna pe Vërbovë, me këqyr ku janë pozicionun shkjet. Edhe kanë gju, ka gju dikush pej mole atje, ato janë ko prekshtë në, në atë pjesë, atëre, veç ata kanë pas arme, edhe kanë gju pej, pej, pej bjesh atje, kanë gju në, në rafal, ja kanë thonë, jo, tha me shkoni, tha se muni më vra, tha në mje vete, Se ja nisëm tani më të rru. Tani pej Qerezi, pej qendra aty ku më tash si qendër kishe, e jena shku, jena afru deri nga të përkazve Qerezit. Tash nuk e di që të thujnë asoj farë logjës. Po thamë, apet aty ka pos njerëz, po shumica janë kohë civil. Se tash po thujnë, pse s'po më përmen, po janë kohë civil o burrë, s'kam qa me të përmen. E më orë me janë kohë, janë kohë shumë pak. Edhe Miftari, edhe tash po thot Ademi, thot, kush mundet më shku me këqyr, thot, që atje kush, qysh janë pozicionuar, edhe më orë më na kallzu, se janë nisit u kështu u tërru. Ka thonë, një muja imi kush nisës, tha, unë e di, tha, se i kam të zokat, tha, e di, tha, terrenin. Ngëni, ngëni Geci, unë, Avni Hoxha, i Polocit, Xhafer Koca, Mziu kë dëshmori tash i kombit, po Rifat Mziu, edhe Janisa Nejna. Edhe ata metën më shumë me këqyr, edhe më orë më na kallzu, mi kallzu Ademet, kush unë ata prit, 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 u vanun, tash Ademi, i kërsanet llugë honë shpit vet, u vanun brenda atë unë, ka kërsit pushka atje. Krizma që kena një, ka kërsit pushka atje, edhe ka nisë që ky Miftari me gjumë me mitralez. Edhe këto është kur janë nisha krizmën me mitralez, mu kënos një se krizma e mirë, adin. Kena gjumë pak për atuhit, po jo shumë, se edhe s'po shumë. Ademi thonë po ecë, tha se kam punë të mija dhe llugë. Edhe jena nisë, nga fili jem do për Ademi, Ademi shku për Polac, unë jem shku anë atë, kam i kushnica i thujna një farvani, edhe jena do që aty, ajo shu për Polac, unë për Prekaz, unë e kum rritë të shpia jam, kanë krizmat konë Polac. Po aty çka u bo nuk e di, se nuk e di, veç krizmat i kum ni, në do, do, do rafolla të shtire janë konë, Tani masa në nëjëzët mura, vesh, po, për atë pjesë nuk e di. Një jo mësoj ndodh sulmi fatal, që sulmi tretë ndaj familjes Jashari. E kalum sulmin e dytë, pjesën domethënë e sulmit dytë, që është në 22 janar, nëse s'gaboj, e vitit 98. Qa kujtoni për asoj, a jeni konë në Prekaz atëherë? Po, sulmi i dytë, edhe ajo më kujtohet shumë mirë, ajo konë pa vzdrit, i kum një krizmat, edhe... Që u konë muj i Ramazanit. Po, muj i Ramazanit, u konë, u konë mas vitit ri, 22 janari. Orë besie, si ko, në fakt e kjesë si si kum një krizmat, orë besie, tha, që tha se, tha jo, tha jo ronë Jasharve, tash kur më dolë për jashtë, unë për më kur më dolën për jashtë, Beqiri të më prit për jashtë, kur më dolë për jashtë, u dëkshin plumat, se ishin ko me dritë plumat, u dëkshin kështu të shku, u dëkshin në përcjell. Allah, si, si, që, që, na, na mësu me thonë, ka thonë, osin prësh, adin. Mm. Dhe jena dolë në livadhe poshtë, për shtëpia tona, dhe jena dolë në livadhe, kena kop stombët për pjetë për më shku të bunkere, do me thonë, jena olë krizmat. Kur jena shku atë nalt, të bunkere, aty jena zatet, tash për përmerni mas pari, musafirët ishin konë të, të Sajt Jashari, të Musa, Jahir Demuke, Rasim Kecina, Muharremi, edhe ky Jahir Hajdari. Ishin konë, jenë qëlluat në atë musafir të, të Sajt Jashari. E kom thënë, atë tani kënina, kjo pjesa jonë, për shembull, dhe Laze, Fadil, këta, këta tonë tonë. Tani Nura, Nura me, me Hisnin Cen Mucatin, janë nxish të poshtë për me shku me kështu, se krizma mos kesh, adin. Edhe ta rajtë pa afrohem nga të shtëpia, ju rënë në që një një krizma gjunë edhe jo, se që ashtu ku aja, për shembull, si të, të kërset, hiç pa orë, kom me, me gju pe abura, ku qëllën, a njerëz që më, më thonë që po, po, po janë shumë njerëz, adin. Edhe që ashtu kanë ndodhë, Edhe ata mos u kthyn prit, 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 tani janë kënaqë muzikë ka dalë dore kur kur jam kur po, po, po flas për vete, kur jam shkuar me me d, do të thonë aty veç u zdrit. E shkon atë me Homzë tonë ishin ku aty bashkime. I po shumë aty armët aty më na hedhë si kanë gjuhë i kishin lënë fisheke të neqe bume aty kështu çaj kanë lënë ata ata shkjeta sajde. Po ata mirë për përjashtim dy çika që janë plagu. Ndihmën e parë jau ka dhonë një, një Musa Meha. A din, ja ka dhonë ndihmën e parë, tani ka i kanë çu, nuk e di, edhe se nuk e di ka i kanë çu, po nuk e kom plagun e ranë. Edhe aty, aty e kom përmen edhe vena tjera. Aty nuk e di, nuk e di ke që ka pos luftë. Aty i poshe gratë, një farë disponimi, i poshe qika disponim, i poshe thmi në disponim, i poshe burrat edhe ma në disponim. Bile ja kanë pas nisë me qitë dhe farë drasa, i tha dikush mos më duk prej fabrikës barutit, se kanë pas gju Hamzën me snajper. Jo më tha çfarë, tha, heqi, tha, këta, këtë farë drasash. Edhe kur e kanë gju Hamzën? Para 22 janarit. Po. Edhe tash po thot, kur ka dhonë Hamza intervistën aty, unë e Bashkimi na qëllu me, me thonë ja 5-6 metra pak manera, dhe tha me s'dilin, tha me, me rrë kamera, din, tha juve, tha me s'ti rrë kamera, se s'di që që i vje puna. Edhe tash Mytelezin e kanë pas naltë aty të, të këjsia, po fotat që që kanë po aty në policia aty. Tash po kallzon Kushtrimi, djali Ademit, tash unë gjetëm nalt aty, në kull, tani aty mas tejtve, tani ja ka nisë në gjinja mordë, me këqyrë çka u bo. Edhe kjo është me e keqe, për shembull, jo kum fol me Adem Jasharin, nuk e di që ke fol me Adem Jasharin, po prej 90-ës, e deri 98 22 janar, se 22 janar mos e fshef ata. Që 22 janar, mu ata janë dalë kështu ashiqare, kështu janë dalë ditën e natën, mos mos s'e fshef. Se deri në atë kohë veç naj mek, naj aran, naj kështu se s'ke mujt me po ditën rastësisht ndoshta, ke mujt me po adën, po kështu më bo mos atë ju. Ato anejna 22 janar mos e fshef janë dalë kështu Tani ka pos vizitor, shumë ka pos vizitor. Edhe tash kur i një gjinë, për në kum fol me Adem Jasharin, kum najtë, unë për di që ke najtë me Adem Jasharin, se dhe 22 janarit ti s'ke fol, a s'e ke po, a dy kur e në orë tonë, aty bakin ka pos, ka mujtë me pos edhe shkime, me orë me këqyr që po mos, aty si ka lezu në botë, s'ka është. Edhe tash po thot Kushtrimi, Djali Ademit, që sa do më kujtu të kam para syve ato, është, edhe është para syve kam ato, sa ajo i shkurtër në poqëk, edhe kish një djalë lule që tash, kë këput si Kushtrimi e kish, kështu më apo fizionominë. Se një ditë e kom po shesh me basin Adem, basin Rifat, e për si kuna i tha i lulet, o kë këput e kish krytë si, si, si Kushtrimi. Qashtu sytë e qartë. Babush tha kur e nis ata, ata kanë liftu. Edhe tash kanë gju këta, s'kishin pas gju hiç në kështu për momentin, tash po flas sa kanë thonë ata. Edhe na ishim në korridor të udës. Tha kur e kanë thy derën, tha e një tha mrena, tha policia, tha babush, tha t'jav gjuj bumën, tha t'jav si, tha nonën, tha brim, tha ju ka shku. Edhe pisha të usin nëpër korridor aty. Tha po e tani kur e kum kop automat, tha me gju, tha çdo tjerë, tha me gju me automat, tha s'isha mjashtë i kufin se ka kop tani sa i ri ai djali, jo kështu panik. Po, në dorë, tani kur jena shku në dorë, me hongër dorë, që sa do më kujtohet, katër sufra bukë janë konë, i kanë kthy derën në turte, në amëlcina. Bile pja baj zënë prushit dhe i lasë dërgutit, i kisha si mangat dhe i kam, i kam po si mashuk. Thash më na pas ndodh neve qështu, thash jo ma hongër, ma më kthy bukë, pas ma hongër kërkush ja. Se po, janë konë ata burrë, të lenë janë konë për këtë punë. Dorë keni hongër mas, mas iftarit, ë? Po mua mas iftarit, po mas iftarit. Se kam prish, Po, domethënë. jo, se kam prish, po. E ata janë konë shpi pregaditën moralisht, psiqikisht, edhe kanë thonë na venin se lëshojmë, edhe Hamza e thet aton si edhe në mënaj cilë dyrë të Evropa, na s'kena ku me shku. Dhe s'kan pos ku me shku, dhe s'kena pos ku me shku. Po edhe me s'ishin këta burra, dhe na së cilë të se kishëm. Më na dhonë mundësinë, adin, se u të shumë Allah, pak si për të të shumë, adin, na rroku i farë paniku për tynë, adin, po ronë ta burra, na kthyn, na kthyn pak moralin, na kthyn identitetin, me thonë se jena shqiptar. Po dalim te sulmi i tretë, që është sulmi fatal, domethënë që ku vritën dhjetra persona aty. Ë ku jeni konë gjatë kësaj kohe? Ç'e kujtoni atë ditë? Unë jam konë në shtëpi atë ditë. Po Prekozën s'e paske lëshu. Jo, Prekozën s'e kom lëshu kurrë. Edhe atë ditë e njëjta ngjon, ka ndodhur me Beqirin, po se e, me 22 janar e harrova se kom pas musafir edhe Nagip Mehmetin edhe Ismail Topillën në Nip, që me 22 janar, se e me 5 mars o erdh Beqiri. Nëse o, o, e njëjta krizë ato dola aty tha krizë rrethin se kena po hala, kështu rrethin ka ka do veç krizma të kena një. Edhe unë nesëm të poshtë, janë nesëm tani ka pak gjinja, ka pak me ika, dhe se u, Unë ishin të pa të këzit për herë parë me një top. Atë kështu, filma po, po kështu live. Edhe janë nisën gjinja me mush, me trakture, ka pak e në ato, në këto, ja, pa, ka, pa, ka, po ka shumë valloj. Me gra e me thmije në ato, në këto, që ata që janë konë si mangat Jasharve. Edhe thash, i thujna një farë në bulvere, kur dole në bulvere, dola, unë ola e këqyra, që në ma, këgja e gëra nej, no? Unë ola e këqyra nëse tu i gjinja me traktura, me sene. Unë kështë pas mejt gruja në bërë, se u dëkë gruja me gjyshë edhe me babgjyshë, kështë pas mejt në bërë. Se s'ka pos kush i gra trakturë, se ja, ja, unë jam me ikë me shumë me gra, ja me shku aty, atë, ndash një unë duke me zgjedh, thash ma mirë, thash shkani ka dëni, thash unë po shkej që knejna. Se dyja të bajke, edhe shkum atje, ku shkum aty, ofër bunkere, veç krizma të nishën, polis nuk kena po, edhe kena zatet një ardionin t'Jasharve. I shku me i farë pushi, i shrau për mi, edhe ta arpi vejt Besiri, po shpjetëra me ta, ku janë tha këdralit edhe lushtak. Se që ato e kena posi pika, den, tha pasha zeuti me gjabej sa nuk e di. Tha ku janë, tha, qysh pishe edhe vetë. Edhe po rrimë që ato edhe krizma, i rokë, kur i rokë e zidet tupe, den, i dalë kështu te me floke. Tani ja ka nisë me dolë policia në ina ka dushkel, të thujna një farë logje dushkelve, deri nga të brohaj, logje brohaj në stam, e, në zhdishtë të pushtora. Një në orë tani këta tjertë ka shpia Sahitit, edhe i ngjit deri në gjysë gati të moli, edhe janë orë në ina ka përfunin bunkeri. Aty kena gjuhën e Beqire ka 3, 4, 5 herë, dhe, se pe aty na pe bunkirit, te aty veç, veç me automat, veç me bo hajgor, sa s'ke mujt me bo kurgjo. Edhe janë orë policia asaj dhe, në bilis se sa të më kujtohet kur orë bashkë të bunkeri është ai farrofshi. Përfuni bunkeri, veç orë u sill tenka vër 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 vër, veç ceva i ka met për jashtë. Qysh hinin në tokë nuk e di. Unë e kum post tre këfira fishek, të Kallashnikovit, dy këfira të altis edhe ja tri bume. Ma shumë s'kum pos. Edhe ka krizë në qatë kohë, ka krizë pe Kodralive dhe Lushtakve. Ishin hi pe Poloci për këtë pjesën kënejna. Kodralive dhe Lushtakve ka krizë. Edhe ta Beqire, po edhe ta e me tha, që të një mi bo tha na kur gjë, as më ngujtë me bo sen, tha, zatim tha me një në portë, tha ble, bom pak ma kallabllak, adin. Edhe i na shku të Kadralit, aty i na zatet me ilase zënën me tonë, që ta që janë konë celula pora, me si përmeni me emna. Aty kom po të ikë thmija, grot, se tash edhe aty më kanë thonë me si përmen, tha burr, po s'po di qysh me s'mi përmen, se aty janë sene për shembull veç si s'ka një gjak shqiptare, për shembull më më çu leshi përpjetë për shembull, i kom po të ikë grot në kombinezon ajo kena thonë këtë ne këtë të natës. Po tash ato për veshën tash edhe për qef, tash për veshën e për shejer aty. Fëmija të piskot, plumat veshin, ose dishe qa është të bon, qa është të maru, tani erdhën dy helikoptera, Minimu, së ishe minimu, kur që thëmijve po menej. Mm. Se tash jau duke me shku me gro, jau duke me nejq aty. Edhe kena najt dhe në bromet dhe se thëmija janë hik aty, një pjesë nura në ina pilushtakve, se nuk e di se s'kum pos kontakt atë pilushtakve, me gjerë, nura me ata me naj me këta e din, me kanë najt në atë pjesën anena, mu luftu, mu luftu fort, në prekas tepër, se tash thuhet për shembull se si kanë imun komandantët e Adem Jasharit, thuhet adin, se kallaj me fol njëri pistomi, pe prekas tepër henen, që ta ushtor pak që janë konë, henen në prekas tepër që të tërnovci, u nalën, që për mu ata më smorë për shembull të familja Jashari, nëse dikon me gju pesë larti. Enën në polosit Kadralive lushtakëve, i shkun në Rezallës në Marinë aty, i shkun në Laushë, që në Laushë u vro mas pore, u vro ai në Laushë, ai në Rujë, ai ushtari. Enën në Açarevës, që më puna, mos më mujt kërkush më orë ndim, për shembull, më mujt që ata gjën që janë konë, mos më mujt më orë ndim kërkush të Ademës, se më pasor që ata do zhurma ishin bo pak ma shumë. Do në sistemi e ka ditë cilat fshotra janë konë pak po, ma... Që se ka ditë, më mirë e ka ditë. Se ai u vendosën në Tërnavc, u vendosën në Polac, Telkani thujnë na. U vendosën në Laush, jenë në Laush, u vendosën atje të Turicevci për ha mi pengu këtë Abedin Rejzën edhe mi pengu për shembull ta Çarevës edhe Peklin Zbegut, që që thujnë aty në ora, s'pe di. Prej Klincë Begut që i vjen për knejna, edhe do me thonë, ta i izolun tonë. Tash, ai nuk mundet kërkush me shku, për shembull me luftu dikun tjetër, kur e ka të dera vetë. Edhe u luftu, ka qa fort u luftu. Se mos më pas luftu, ai si zhvro, për shembull ai në Llaushë, mu plagu, për shembull ai atje. Edhe mo dhe kuj lufta, dhe me thonë të pozicionun, janë konë shkitë që sa dhe janë konë të pozicionun. E, me 7 mars, me 5 mars në mbromje, nesrit, me gjashtin, jem zadit me babgjyshin. Edhe po ma ban, tha Emin, tha, bashkimi, tha, kishë pështu. Ja, pra, tha, me s'baj gore. Vallaj që tash me s'baj gore, thash, bac, thash, ku ka pështu adin. Sa tha, hala u lufteke, hala kështu krizmat, kështu si, si në ditën e parë. Tha, u konë, tha, prom, tha, të hënë, tha, me dhe djem, tha, u konë, tha, sa emra, tha, s'pjav di, tha, u konë, tha, prom, tha, tha, jo, tha, tha, do të tombër, tha, mi pi, tha, do të tesha, tha, se ishin pas logë, edhe, tha, i kom që, tha, deri, tha, në Mikushnicë të Mangjel, tha, din, se këtu, tha, bashkimi, tha, veti, tha, ku është e mina, do vallohen në malu dikun, edhe, grunë që kom posë në shpia, se do me thonë, elshun në logja, ju në elshun, të thëmija, gratë, edhe tha, në filan, man, shkruva aty, edhe tash pe lypi bashkimin, kur shkruva në vend, tha, ku më tha babgjyshi, të mangjel të pjarem në atina, ata kishin posë rast vdekje, e tani kanë qenë një tjetër vend. E tash s'ka që ke kërkush, ku ma bashkimi? Se tash edhe të qenë, tash vdekjen e kemë, atë me spindu në ajsan, që ka pështu, atje apet u lifteke edhe, Maro mirë orë ku shku aty, i shkon bashkimi, Qemajl Jashori, Ragipi, Bilolli, Sheki. Jo, Shekipi e su. Shekipi e su, e ndo ata. Po. Edhe, tash po më vejt bashkimi, tha e men, ishin lodhë, traskapitën. Me të shtatin, do me thonë. Tha e men, tha, çka po bëhet, thash, vallohe, bashkim, thash, po liftohet, në aton këtë, thash, tem flok, krizma, thash, s'di çka po bëhet. Me dorë tha me këqyrë, thash, vallohe, qështu Tash ata i zëti shtëpisë, ai se lake me dorë, se tash, se di që është të bëhet atë nalt. Edhe dikur bashkimi vendos, jo, veç du me dal. Ta ka kope, ka posin mitërlez një qensh, e kopi mitërlezin dhe jena dol. Duken Jashart, kur dash aty të na, Jasbina i thujmë, duken Jashart si shuplok duars. Edhe vija i rurë, vallaj, 2 kilometra si ka. Edhe jena unë që kena dhe iska i qikova. Sart ka përse ati varvani, se tash është shtru në asfalt, sart ka përse aty unë kujtuet aja farë skene. Edhe që ti me të lesën pranë bashkime. Edhe po pina duhan. Po ndikon kanë tre në mbrëmje. Edhe tash u mërzita se tash edhe bashkime po që na sujna me bo kurgjë. Ose që ka na mujt na me bo pe jashtë. Pe jashtë. Edhe të di çfarë armatimi kem. E me tha, unë u mërzita, e me tha, mos u mërzit, tha se këty, tha, jena konë, tha, të përgatitun, tha, kena ditë se sot që nesër, tha, ka më orë, tha, mos u mërzit, tha, do të me vazhdu lufta, ka pak ja fët ka kështu, këtu ka bëjë se qysh e kena zanot. Mos u ba, tha, aty, tha, se aty gratë e kësia, tha, mu më përlush, tha, këtu. Dhe tha, e pak më ndryshëm, tha, po për zbukti, tru. Edhe, e jena shku apet aty, dhe në atë kanë ku ku. Nesët u shku bashkimi në atë pjesën anë në atë në shlan bakem dhe këtë ka në shlan. Edhe gjithë ma ka të rikë vrejtën ai farë djoli, po gjithë më hup emri tina. Ka najtë aty në ja 3-4 dita nuk e di so, tani na shku e kena morë me Nagipin e me Ilas Dërgutin e me... Edhe po tash po thash ekipi tha u vro. Bashkimi baban tha se ndin filan vend, tha din që të vend, tha jena urë, tha bashkë, tha që të vend, tha na kena ejs, tha ai tha më duket tha u vro. Po që ekipin ma pak e kum gjuft, e kum gjuft po jo kështu mirë. Edhe mu më tash dhe kene kema, edhe tash ndu edhe varrimi. Nëse ta ndër do më bo varrimi, dhe tash më baban bashkimi, tha me shku me këqyrë, tha në filan vend, tha është një allti, tha me shku me morë. Thash po kismet, Tha, kështu tha, çka u po? Edhe jena është gjënë në ekipit e poshtë. Edhe kur jam shumë në kullë të adime, atëherë u ko pa kollë, veç edhe lamet u ko e thynë në tanaun, kështu adin, po se ma vënë e kanë kollë, kullën. Edhe i shkon, Moni dhomën e tyne. Tash unë të kqyr, për çka më tha, edhe tash mua ba mune, tha, e tha, më sprek, tha, na tonë këton, a din. Thash, ti, se si kallëzova ti, na, thash, ti dojë, thash, trësë, thash, aty, thash, rre, thash, mos tani zonën. Edhe, kqyr aty që, që po ta në plan, s'kesh pos, i kena hira në shpia, i kena kqyr, një plok të shpia Ragipit, Ragip Jashor, ti shkon një plok aty, kush e ka morë, nuk e di se si gjata ata djem, Edhe ja ka nisë më të bu të vorret. Kur jena shku të vorret, kur pishosh ekipin, hala janë ko pa qilë vorret. Shekip, as e vrawa, tha jo, tha, nuk kom shtu, tha, ata tjerë, tha, tonë, tha, i kanë vru me bashkim, me krejt, tha, se dejnë felan vend, tha, jena do, tha, tenka, tha, jo ka orë, tha, dengat, atyne. Dy tenka, tha, jo kanë orë. Thash jo, ata janë gjallë. Mo bre, ku janë, thash, valloj, thash, nuk e di ku janë, thash, po, maromi gjallë, thash, se kum najt, i rau këtë para dy dite, thash, kum najt, thash, me bashkimi, thash, ata për ty, thash, kanë thonë, thash, se e vro. Edhe janë dolë milicia për fabrikës të barutit. Tash, unë e kisha automatin me vete në rjokne, edhe në ekipe kisha automatin, tash edhe kena ista, tash se mujnë më orë, na i sanë, se dishëm që po bëhet edhe kena is, mos e di që shka ndodhë vërrime, veç atë ku jena kona, u konë pa qel, vurë pa janis kur gjë. Tani u orë ekipet, të na, të na ekipin për edhe sa të me vetë, nëse tanë bashkimi ka najtë tre mujtë, ka najtë të, të na ekipin për edhe Ble, su ka, su ka do njerëzve. Ky ta rreshin në udë, një tojfe, ato do kemi lonë shpisë, su, su, su besoj ke fort, fort, fort njerëzve. Tani ka fol me basin Refat, mas jo dita tria. Nuk e di sa kështu tash adën. Edhe unë kesh në, në vend në Nasil, ka kthejna, hajtë të jina një shitore më morë, dohan pishoj telefon. Edhe tash pi vesa tonë, do gojnë se tash qështu qështu tash a muj me përdor tha po mëre. Thash jo sa dia, thash veç një tjetër ditë, ai kur dush ai me pore ka posa, din po ai ka me pore me, me dorë sa kish dhon. Edhe kur shkova të pi tham bashkimi thash qështu qështu thash në telefon, thash më shku me fol, tha jo tha kys me tha nesër. Hop kërë tonë shekipi, nagipi, bashkimi shkum atje. Ca ne pi drenose u kosh liru, anshën shkit hala asaj. Nëse këshirën pak e nxon do prita kur janë me fol tani u tubum. E na shku me thonë pasi Rifat vallahi me morë bashkimin atë, me s'milon këty, na tonë këtë tonë. Ai kësi ma fort basi Rifat, po mu mërzit hiq, kështu në atë aspektin, që kena fol në telefon, po, po, këtu, nuk e di bashkimit, na, na i thamë basi Rifat, që për me bo diqysh e pjesisëm, dhe në Macedonia, dhe në Shqipëni, diqysh, dhe edhe, jo, tha, E kena nis luftën, tha, u tha, e kanë ditë, tha, do të më përfundu lufta, tha, ju më nolë, tha, nuk bon, tha, se më nolë, tha, lufta, tha, ju e një dhatë ligj, e na i këputi kom, tha, din, edhe mo tani bashkimi e ka, e ka vazhdu, tani ja kena nis me formu pikat, BDP-us në ekip, do ko Fadil Kodra, Zenune, Ilaz, Ilaz Kodra mirë thashe, Naser Kodra, tash dëshmur, tash pe atu, dashe në kanë pos një fort bordë ka pos Ilazi, po shpirt rahmet, dhe na dole rane për pika, se kanë nis të kruni mretit, e deri në Tërnavc, rani na dole në për pika, kështu me mobilizu gjinën, dikun ka pak priteshin, dikun a din kështu, dikun a kanë prit mirë, dikun po marome e ponë që pa liftu nuk bohet, edhe janë nisë më mobilizu, dikush më lavojske, dikush në tonë, po marome edhe shkejt u rrit, tani janë nisën edhe diaspora më ardhë. Që shke mas morës 98, a ke pak ma letë për menoj për shkak edhe të masivizimit ushtorëve? Uh, mas pas morësit, u konë një farë, një farë, një farë, një farë pauze, një farë si, s'po di që më thonë, një farë qetësie se ke luftë është tjerë. Tani, pak gjinja, kështu pak drujshin, adin. E kena për imena që kështu morë me ta se kena për imena, tash aty kështu, tash ata kështu, kështu, e kena për imena, po na deshti Zoti. E patëm për imena, edhe nuk e nalëm, tani edhe jashtja, diaspora, e pat mundësin me orë me dhonë kontributin e vetë, edhe në ata burra mm. pja tjetë, na bashkan gjithën, edhe këtu shkej këtu fry numri, edhe zona tjera janë masivizu, po, edhe zona Dukagjinja, Merane, për shembull mas rastit për Kozë Dukagjini, po pej Llopi, e deri në Dukagjin, ata burra që janë shumë me morë orë atje, e mu kthy tash me kere po përtyna me shku në Shqipni, jo me krah, me, me bojtë që na ko tepër të fort, e kena pas një vullnet të fort, edhe ko vullneti jashtë, jashtë normale, me krah, Edhe m'u bo gjithë kjo luftë, edhe me dalë gjithë asoj mekanerie përpara se ofenziva shtatorit më kujtohet, po flas çka ka thonë televizori i shkijeve, 2600 automjete janë konë në ofenzivë shtatorit në brigadën 114. Do me thonë në atë kohë në ofenzivë shtatorit që u konë në themelim e sipër si brigadë, do me thonë i kena pas janë 1000 e diçka ushtarë, do me thonë veç automjete ka pas ma shumë se ushtarë. Veç automjete. Po, ko vullneti fort, arme s'kena pas, s'kena pas. Mjaftueshëm. Mjaftueshëm. Çka do me bo ti me, auto, me një automat ose me një pushkë dhejsër ose me një mazerk, ose do arme trona që kena pas, kena pas murtojnë, kena pas katër predha. Që aty katër predha, çka do me bo asoj? Ose kena pas një mënahes një 160, katër predha i kena pas. Që aty kena gjuhë, du mi ato. Se s'ka pas ku me morë. Qysh dhe ti bik ai me krah pej Shqipënie. Po ko vullneti fort. Jashtë normale ko i fort për lirinë, liria u ardhë, dhe se të pikëzojmë. Përveç këtyre raste që janë shumë të rënda, çka kujtoni në një moment që nuk e harroni, do të thonë mas Romës të Jasharëve? Ka momente, ka momente të rënda, ka momente edhe të rënda, po ka edhe momente se qyre na jena konë gjeneratë e re edhe jena konë gjeneratë fatlume në atë aspekt. Se edhe mu tut na fort s'kena ditë mu tut, edhe aty, aty lufta që kena bo, kena bo diqysh se më hajgore ka hera, din. Ai bash në një rast më kujtohet të na ka ndodhur, aja u luftu të Kadralita dhe të Lushtak të fort. Ajo ka ofenziva e mrom. Edhe tash po më thret Zenuni, a nuk e di kush po më thret në radio, Nura, Nura dhe Lushtaku po më duhet, po më thret në radio, tha, a jeni aty, thash po. Tha prit se s'dy na marrë, se dikur u kom, se 50 ditës deri kanë dy luftun ata kogja edhe në në farë bator edhe bashkimi u kon atje. Bashkimi Jashari. Ai më fort më dhën bashkimi se mi pas bërë këtë luftakt. Ose Kadralit. Se vis vis një njeri. Edhe tha jo tha dy na morë aty. Edhe thash erdhën të na. U banëm ja i qenë e 50 ushtarë po u banëm vallat. Edhe thash po ja baj thash vallo se tani erdhën policia i thyna në van kiker, kështu u duli farë rrethi. Thash, thash, s'kena me pas orë pa liftu, thash, po më më fol çka më fol aty, thash se s'ki, s'ki, mos ki kush kanë, atë, thash, ko mu bo një luftë e mirë, mos vet. Tani u plagun dhe aty, ble, që ke gruja e Samis, ke mirë vejte, e ka pas dhënë ndihmën e parë, një mikët u plagun në kry. Se që u me pjek buk, se mund të uma, ai shkoi pjesë do buk, e janë që më shku kom, ai shkon me kole, dhe në t'ja rasin pjesë lartë. E, tash, për lozës tonë, dhe me thonë, në kik, dhe me thonë, i ka 1500 metra, dhe me thonë, të më përkastej, dhe me thonë, ashtë në rreth, në tanon, edhe në ma, qa ditë ma ka morë, ma, s'kena me pështu asnjë. Veç, dhe ishte zuhet ata, s'erdhën as na s'u bajshëm fortirish, forti po hic, veç prej shumë apo na vjen se edhe i kishëm fishet gati me nxehne, po ka përcy mirë, Tani jena dol atë natë se mikun, se miku u pas plagu, e kena pasit një farë vene, në klin tepër një farë vene, dhe Mariçanti thujnë, kështë pas hy milici peshiri, kështë pas ro njënë në qofë, kështë pas o gjallë, të ka përcy një farë vene e reken. Po tjerë të ishin pasik, edhe po ma bujnë e men, tha mu, tha në aton, tha, qështu, tha, ju kanë gjunë në qofë, tha, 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 s'kam që mi bo, tha, shumë në këton peci, tha, dhe qysh jashtë rrethit, s'kam i lonë. Aty mu kanë pas bojë, vallaj, atë 2-300 civil. Kur i kom qitë në atë të trenon. Po nëse edhe na shumë, edhe do shtori që të në ato në këton pikat, edhe ka përcy manena, ka përcy më pathirë. Kur e qumë atë mikun në, në vend ku dëshëm i cuna, ku shumë aty jo vallaj, e tha me grotë, tha si rri, po pse na prunë për vllok ha, na na prunë për mush nush, jo vallaj, e tha me grotë, tha si rri, tha unë dhe apet du mu kthy me juve. Nëse pak e shova i trua, dhe po, E ko, ko shumë raste, tani shekipi me shekipin na ka ndodhë, kush janë ata të gjithë nuk e di, e kena pas morë do kualë në Prekaz Tepër. Një kërë, plagusën e kena narku. Të kojtë në ata nuk e di, shekipi në është ma ngjarje, i kena morë do kualë në Prekaz Tepër, me si, orave i morëm, një kërë të kjerë të kolit, shumë me morëm njonit na bërë, i kena çu dhe në Laush për me çu këtë pjesën kënejna, Ato ja, ja kena, ja kom shti zurt në bark, ja kom shti. Kush u ka i pasha zurt, nuk e di, veç, më duhet në Lubavec në pasron në mina. Po të kojtë në koma ata gjithë nuk e di. E di që i kena çu dhe në Laush me shekipin, edhe shekipi tani u merë me ta, se tash u duke që ashtu njëri mas njëri, tani mi çu ata dhe, dhe në Berish mi çu, adin. Tani mu s'e di, tani mu, dhe në Llaushë e di që kena çu. Aty ka skena, skena të trishtueshme, ka skena të lufore, po me rëndësi luftë lirina ardhë. Po, edhe pse 90% kohës keni nejt në Prekaz, cilat janë konë familjet tjera jashtë Prekazit që keni nejt? Në bisedë patëm llaf para e, emisionit që keni nejt në Çarevë te Kulla Sulejman Selimit, ku jeni takuar me Adrian Krasniqin atje. Po, aty me, të, të Syla, unë më ka ra me nejt para luftë. Të Syla, unë më ka ra me nejt para luftë, aty me, me, me Ka, me Krasniqin e me, me Kapuqin e me, me Rexhin e me që aty ble kum njohë të Muharrem, Muharrem Xhemolin e këta, që aty kum njohë të, të Syla mas pari. Unë më ka ra këtë pjesën këtejna të Eles Durmishe, të Syla, këtë pjesën këtejna pej mm. Krejmiri. Edhe atje jom konë. Ushto, ma të mromin që mi njohë pej rrethit gjonë, shtu që kum njohë, mas mromi kum njohë të Remin. Kur ardhë në kullë të Adem Jasharit, bashkimi u pa gjumë qatë ditë në Skenderaj, edhe tash unë e niva që bashkimi u ka pos konflikt. Kjo para sulmit, a? Kjo po, po para sulmit. Edhe, hajt ta shkejtë këqyrë që po bon, tu e shkova i shko me shekipin, që aty e kum pa Remin mas pari, tani Remi u, ushtorin po flas, se unë, unë në gjë, pe vitit 94. Deri që ka kërsit pusha kështu për ime, kështu në këtë Kosovën, unë që i kom gjo, që janë kom me pushë në krah, për pa pushë në krah nuk e di, unë i kom gjo, pe i lope, në duga gjë, i kom gjo t'ja 45 vetë. Që më ka ra me najtë, të one, të Ademit, të Syla, të Ila Zërguti, të ky Prukshi, Zen Prukshi, të këta komët Krejmirë, ta Eles Durmishe, Syl, Të Syla, të Sylë, që është, ko mbi emrin, ata janë konë në një grup, Jetë Hasani, që u vra tash u dëshmur. Unë i kom njohë që ta... Do më numri i qyne që e kanë nis, është i vogël realisht. Valla në këtë Kosovën, ke, hajtë edhe pirriti edhe pak numri, veç 1200 sunet me konë. Po. Dhe i 98 në kam fjallën. Po shkojnë nga fundit, prej 24 marsit 99 deri në 12 qershor ndodh bombardimi i natës. Qysh i përjetut këtë ditë? Bombardimin e natës i na sillu të ardhë të shkolla Prekazit të i për i, i na kon të uzhdirës, të poshtë, veç kur i kena po, kur i ka rorë gëleshët në mbromje, ko tërë. Edhe në atë, se s'di shumë as ku me ngua, s'ka, edhe veç kur, kur i ka rorë gëleshët, edhe në Prishtinë kon u duk floka. Edhe i kena një kështu balonat. Edhe që aty e kena di që, që i ronatët, dhe jena shku në shpi tani për mi dhe i strangjesurat, mi këshyrë që ka u bu. Jo, në radio e pasum një. O, i ronë në atë, se xerë, pika më në orë të u konë e xerë, tani u lesëm na pe xerës me teraton. Edhe kena një o i ronë në atë, që aty e kena morë vesh, se bë deka, deka kërsit, se kena ditë. Konë, konë i gëzimi madh tani, pak jena ru, tani edhe gjatë kohës në bombardimi jena ru, pak ma shumë se e dishëm që me zgot, me zgot, me zgot, shumë nuk zgot, ajo do të më përfundu. Konë, konë gëzim ma i madh se tash me të një muni, se për fuqi. Se ne, neve na qytën, neve na qytën, na i PRM që shkojnë në Beograd, Në që tha terrorizmin, ato në këtonë, kjo Gëllbarda që ka po. pas emrin. Tani, deshtë Zoti u kthy pej neve, dhe se e po që Serbia është në udhë gabune, e na jena në rrugë drejt, dhe jena të luftu për një, për një drejtësi. Po u kthyn pej neve, u kthy edhe NATO pej neve, u kthy Amerika dhe dy port e fitum luftën. Se më se shumë na, as NATO s'kish mujtë më ardhë, po. se s'ka pos për çka më ardhë. Jena kënë në fund, një pyetje këtë fundit, këtu jena 27 vjet në liri, e qysh janë trajtu veteranët, jo veç pej kësaj qeverie, ose qeverie e tjera, po edhe pej shoqënisë. Do më thonë mënyrë të përgjithshme qysh janë trajtu veteranët e UÇK-së. Që 27 vjet mas lufte, unë i kam këtu probleme për çdo ditë, këtu ankesa për çdo ditë, po të morë, për tana qeveri, veç këtë qeveri që është aktuale, kjo ka qitë kulmin. Sa, aty kanë bo diçka dhe pensione të vogla dhe farë kështu, po ju, ju që do të me konë, se unë e lypi, ju e lypi unë, po do të me konë, ligji për vlerat luftës, do të me konë dita dëshmorit, do të me konë dita veteranit, do të me konë 5-6 marsi që, asat me ligj nuk e ki. Në i thanë, më të në rrugë kryeministri, më të bo shkoj staman 5-6 marsin, e në bosë kolekcione mujnë me ta bo, se këta shqiptarët fort që janë burrat mirë si janë, mujnë me ta bo edhe shko kryeministrin. Edhe qysh e kanë prunë sa shit ligjin, ko me të bo shko. Qysh e kanë prunë shit ligjin. Ligji për nënshtetësi. Po nënshtetësi, atë qysh e ka bo Albini, ko me, ko me të mu shkje Kosova. Edhe kom të punë dhe kriminal. Edhe dolën fjalët e Kadri Veselit, se kom me ta kthy Serbinë këtu, po dolën fjalët e tina. Sa i përket të vlerat e luftës, ky ven merita nuk është i dhonë, as shteti vlerat të luftës, po as kështu mileti fort nuk është tu ja dhonë meritën që do të me ja dhonë. Veteranët edhe invalidët edhe familjet e dëshmorëve për që edhe më falni shprehje edhe për pedera, ka festa shtetnore për vlerat luftës nuk ka. Jena të shkelun deri në maksimum. A disa i Jashari tash. Vend që me organizu qeveria, a di kush është Sahit Jashari. Celula e parë e kësaj lirie. Edhe mos me konë gjendje me orë me qitë një tub lula. Mos e kisha lon hiç atë ditë në varrim. Kështu me, me orë me po, atë po shumë vetën. Se s'e kisha lon hiç me orë me, me, me orë me po. Edhe unë i kom bo thirrje familjes dëshmorëve. S'duhet me lon institucionet me qitë lula pa u ndreq statusi i i dëshmorit. Kur ndreqet statusi i dëshmorit, po, po shon, po thyn, po punon punim shkencor, po ban ekspozeja nëpër qytet, po dalë veç një kërkim folje, për degradimin e vlerave. Çka po të ma shumë? Çka po të ma shumë për, për, për institucione? E kena sot Ali Gucatin, për shembull, për përmene me emën që është, në dy lufta është i plagun, në Kosovë dhe në Macedoni. Sot me dalë Ministria e Mbrojtjes me lyp pare për shërim jashtë vende. Na është marrë për këtë shtet. Marrë për këtë shtet. Po mendoj unë se kur bon që kjo qeveri, na do të mi, mi mrri, do të më bo veteran tub, se unë nuk pres prej qytetarit të rëndëm që më mbrojt mu interesin tem. As familja dëshmorës do të me prit. Është të degradu, çdo sen është të degradu, pak janë hesht, do të më qartë pak veteran, edhe mi mrri, mi mrri ato. A me hotër, a me zër. Një unë duhet. Edhe në ata duhet mi mo cenet. Kur kena ditë mi dalë përballë Serbisë, duhet mi ditë mi dalë edhe përballë edhe këtyne. A është more, për shembull, për, për qeverinë tonë, me dalë me lypë pare, për një invalid, a s'ka që me bo ma shumë për invalidi? Që ka me bo ma shumë? U plagu këtë, a i dekën se ka pos. U plagu këtë, u plagu në Macedoni, edhe mos me pos pare, për shembull, me, me shëru jashtë vendit, me, me interesu familja, familja si vynë, veç me shku, me pos pare për vizitë me shku mi po. S'do të më interesu familja. Hiç s'do të më interesu, as për veteran, as për invalid. Do të më interesu shteti. Po shtet s'kem, fatkeqësisht, e veteran do të më qartë pak. Që së qartën pak, vallaj, kes kena mi po senet, ma kes ka kushën. Emin, të falenderoj shumë që na fole për përvojën tonë në luftë, përvojë shumë të posun, e na ke nderu me ardhjen tonë këtu. Faleminderit edhe për juve. U du me folë edhe pak ma drejt. Ja mirë. Po mirë apeto. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit. E faleminderit shumë. Unë qatë fillimin e prezantimit se kena gabu diçka në fillim. Qa, Veç fillimi ishte ke orë. Fillimin e emisionit ishte ke orë, faleminderit për ftesën veç aq. o kry, e kjo ka me folë veç, veç. Veç qato faleminderit për ftesën. Po, okay. Po, kry. Të janë dashë janë nisë më për fillime, veç be ma do buk. Tri herë ka nisë, në është të diku. Eh. Hajde.